Përshëndetje Angels. Përshëndetje Angels dhe nga unë. Dhe mirë se erdhët në një video tjetër të kanalit të Agilo. Që nuk është këtu. Po. Sepse ka shkuar në një vullnetim. Tani ka filluar të shkojë në vullnetim me panin. Pra, në këtë video do bëjmë diçka ndryshe. Mendoj ishte ideja Eli, në fakt. Po. Mendojmë të bëjmë të provojmë me ju viral TikTok food hacks. Pra, ne do provojmë disa food hacks që kam parë në TikTok që janë dhe virale. Do i provojmë dhe pastaj do ju themi mendimin tonë dhe nëse ja vlen apo jo që ti bëni dhe ju. Fillojmë me qira fjala për TikTokun. Dua të dini ju që shkruani vazhdimisht në TikTokun tim. Unë harroj që kam TikTok. Nuk e përdor, nuk më pëlqen TikToku. Ma ka hap Eli, futet në një Reli ose Angelo, por nuk futem asnjëherë, harroj që e kam, prandaj nuk ju kthej dhe përgjigje ndoshta në mesazhe që dërgoni ose komente. Fillojmë? Fillojmë tani. Siç e shikoni, ky personi këtu ka përdor dy Kinder Bueno. Dy lloje Kinder Bueno, të bardhën dhe çokoladën e errët. Por ne kemi zgjedhur të përdorim vetëm çokoladën, se çokolada e bardhë nuk është se na pëlqen. Dhe pra, uroj, po, që të bëjmë akullores që e bëjnë këta. Uroj që të në dali këshu si që doli dhe këtyre. Fillojmë? Duhet të mbajmë dhe këshu me këtë qokolata një veç po, që të angjisim. Së është nevoja të bëjmë këta? Jo, do të bëjmë se kam qefë të dali këshu fix. Okej, okay, fillojmë? Po. Pra, ne tani na nevojitet Kinder Bueno, një gotë, edhe qumësht. Edhe qumështi, po. Edhe kjo gjë këtë peci. Nuk kemi shkop. Të shkopi? Për të mbajtë akulloren. Pra mund ta bëjmë me lugë apo diçka. Ua. Wow. Duke qenë se kemi harruar kur blevim këto produkte të blenim edhe shkopa për akullore. Do ta bëjmë me lugë. Kafe. Nuk është shumë e vogël ajo? Po s'ka gjë më mirë që mos arëndoj. Okej. Okay. Atëherë si fillim duhet të kemi kujdes kur ta hapim dhe hapim kështu. Duhet me shumë kujdes sepse kjo do na duhet. Okej, okay, oj që mjerë. Të dyja do përdorën këto? Po, po, të dyja përdorën. Je sigura? E di që të vimësen, po. Jo, nuk është të më vimësen, po... Edhe i hapim kështu. Ok. Nuk të hap pak. Jo, nuk mund të. Të kapshoj një. Ok. Kemi Kinder Bueno tjetër. Tani me kujdes. E shtypim të gjitha. Nuk mere. Të ndimojon. Okej, okay, bol. Që më bënë? Imagino, me a që sa hengrëm ne, më të bëjnë e... Më të bëjnë e kështu. Besoj se është mirë. Tani vëjë këtu. E vendosim në gotë dhe i hedhim pak shumë është. Ta e dhëmë? Hida. Sa të vëtë shumë? është okej? Okay. Po. Po, po, besë se është okej. Okay. Ti hedhim edhe pak. Jo, e shtim këtë me në pak shumë. Okej. Pa të fari një pik. Një pik i joga. Okej. Okay. Ta një e pusim? Rënda. Po, po. Po do jetë e vështirë për ne, prandaj të them ta presim pak. Nuk është e vështirë se kjo do prihet pastaj. Okej. Okay. Kur të ngri. Kupton? Po tani kjo si të qëndroj kështu. Tani si është bërë në të bëjmë. Mos duhet të kishim marrë një kështu gotë më të apo është në rregull. Sa orë ta lëm në akull? Po deri në fund të videos. Okej. Okay, provojmë. Në fund të videos harroj se do jetë qumë është akoma, kështu që në darkë do ta hapim. Vazhdojmë. Bëjmë të kripur. Je sigur? Po të ëmbëlsirë që kishim tjetër? Janë tre ëmbëlsira dhe dy të krypura. Ok, bëjmë ëmbëlsirën e dytë dhe pas e bëjmë okay, të krypurën. Do të ta vështirësoj punën apo ta lehtësoj? Si të duash se gjithsesi ne dyja kemi për të bërë, kështu që... Ok. Pra, do bëjmë këtë me Oreo dhe Nutella. Ok, kjo duket e thjeshtë. Edhe kjo do që do të ngrihet, por nuk do shumë, ja 5 minuta. Okej, okay, vazhdojmë me këtë pra. Oreo dhe po, vetëm Nutella. Kaç. Okej. Okay. Kaç e leh. I kemi të dyja. Po. Nuk krema në këtë rast, jo Nutella.
Atër, një paket mua dëmë duhet. Për diçka tjetër. Është për video tjetër? Për një snack tjetër. Për snack tjetër, okej. Okej, po si do i shtypim këta? A, këto se di. Nuk e të regon të atje. Nuk e të regon të jo. Po dhe këto mos duhet të shtypim me atë peci. Qua? Sa pako do vendosësh këto? Duhet t'jen një 6... Edhe këtë pako. Ta grim të ajo që grim biskotat kur bejmë cheesecake. Jo. Pse? Jo, se nuk dhe njësoj. Po me qa du t'i grim? Dhe që po e bërë me këtë kështu. Me të atë e në duhe. Shto, ka. Unë nuk e di pse më bënd të vuaj e nuk më letë kishtë po, të bej aty ku bej cheesecake-un. Apo kjallë se shtypen shumë, bënd të rizin shumë, bënd të flukur. Atëherë, vendosa që ta bejmë këtu më mirë, sepse ashtu si që thoshtë Eli, nuk të mbaronin ku. Opa. Bur. Je sigurt? Po. Ja ku e kemi. Ah, ku është ajo luga? Okej, okay. Këtë punë do bënim ne tani, do ta hanim kaq ishte. Po. Eli, je sigurt që duhen kaq shumë? Se s'do na dalin Nutella. Apo del. Del, del. Okej. Okay. Je dhe Nutella. Jo, oj, vure shumë. Je sigurt? Po. E lisht, ka kaq, po. Ta një përzim. Që ta përzish? S'kemi këto... Se përzim me këta? Me këshile. Nuk... Nuk bëhet, e? Se bëhet me dorë. Nuk më të prejkë diçka po të rashka. Më dhe më të bëjkë shu gjera qofte dhe... Se si qofte të duket të kur të dhe në dorë. Po. Mos duhet prap? Qa? Nutella? Një sekund? Ja. Unë them se jo. Nuk është nevoja. E bëj me dorë? E bëj me dorë. Gjithse si ne dyja do t'i hajmë këshu që do fusim dorët. S'kemi qa bëjmë. Atër, tani fix si që bëjmë qoftet, do bëjmë dhe këto. Se më duhet jeni dhe më shumë shumë? Jo, jo. Jo, shumë, e? Jo. Po i bën shumë të mdhaja. Si të mdhaja? Nuk e nuk është e madhe. Prit, një sekundë, se... Ishin më të vogla. Dhe du t'jit më këshumë, në... T'jit më formën. T'jit më ngrirë. Ja, do ngrirë në frigorifer, kështu. Okej. Okay. Jo, disi duket, si laq duket, që? Më të paragjykojmë nga pamja jashtë. Po, temi. Se besoj se do dalin të mira. Uroj të dalin të mira, do me të. Okej. Okay. Duesh e pak vaj. Jo, e? Qa vaj? The, mos duesh. Jo, okej. Okay. Vetëm dy. Ka me, prit, duro. Dalin tre. Mami se ka më ndjen, po nejse. Vazhdojmë. Vazhdojmë me tjetërën? Pa. Oreo. Do. Qumë që ishte nëzit, apo jo? Do. Skarën. Okej, një pushimi vogël. Vazhdo. Është pak i pa drejtë për mua. Vetëm 4 vendosi. Mos vure shumë. Jo. Smash, smash, smash. Duhet të më hedhësh pak qumësht. Bo. A ta bëj unë se nuk di ta bësh ti. Okej. Okay. Eli, nuk vure shumë qumësht. Të fash? Po tani, ti vën shumë qumësht. Do vëm këshu. Edhe mi e ne. A, okej. Okay. Jo, se okej okay, është, okej. Okay. Eli, mund të vësillësh mjellin edhe bol hëngre. Mhm.
një lukë të madhe. Mos duhet dhe pak akoma, pak fare akoma se kishe mbush plot. Pak, okej. Okej. Më? Shiqeri. Shiqerin ka që po hellë shiqer. Jo, shiqer kishte shumë. Më dhenë, aqë të kishte mjëllë, kishte dhe shiqer. Okej, aqë mos hitë, shumë se është dhe... Edhe tani pak duhet të ndezim furën. Në fakt duhet në mikroval, po mikrovali në që në punon. Edhe pak baking powder. Që nuk e dhja do... Që bërë? E shkon? Jo, duhet me, jo aq. Vetëm ne i bëjmë me sy këto gjera. E pasaj themi pëse nuk na u bëjmë. Me! Do me! Edhe pak. Bol! Edhe pak. As gjithën lukë e kafës këtë. Edhe pak pare. Tjetër nuk duhet, a? Edhe një Oreo. Kështu. Dhe me kakao në kemi në shumika. Arq. Por një duhet të shimë gjimur dhe i kështu. Ska gjë se e shikoj njerëzit e shkëshu, tani do vendosim këte. Okej, tani e vendosim në furë dhe e shikojmë për për që ta provojmë. Po. Kemi arruar një nga produktet më të rëndësishme që duhet kishim marrë shokolatë të shkrirë, ta shkrinim dhe do t'i bëjmë Nutella. Së është problem? Rëndësi ka që kujmë shijen, se në pamje... Okej, nuk është të dollën keqë, në pamje janë kështu. Dhe i bëri kështu. Mira, mund t'i provoj mos hidhme, se e rëndove. Okej, këtë të vogle për hau. Haje t'i zunë se dua me... Në mere këtë të mave. Do sa bukë ka dalin. Për ka të bukërë. Një. Më bukërë është kështë së dy. Ska me ndosja. Tre. E mirë. Shumë e mirë është. Ta kishim nërë dhe pak... Në bëjper? Në shije që nga shumë e mirë. Në pamje nuk është të do ligje. Êshtë pak e embër. Jo pak. Êshtë pak si shumë e embër. Unë që i ha... Si do më të unë që i kam vendosur në Nutella në lartë. A, pëpa... Eli... Ti ishte në një moment që nuk do kësha ngren ka shumë do më përqenë, të shumë me siguri. Po tani jam... Kam ngren shumë gjithë ditën. Gjithësi në shije ishte e mirë, kështu që nëse doni të provoni dhe ju, ja u sugjeroj ti i bërni dhe të provoni. Se i vendosë? Nga lita. A do t'i vendosim not dhe këtyreve? Tetë. Edhe unë tejtë. Atëherë! Qa dojnë arafësh? Vazhdojmë. Tani. Doj të regojnë njerë që ti tjerek. Kemi një buk tosti. Pra, marim bukën, i presim të ansoret. Okej. I vendosim djathin. E mbyllim, ne do t'i vendosim dhe proshëpulle, nuk dhe t'i vendosim dhe proshëpulle, nuk dhe t'i vendosim dhe proshëpulle. Qaj e mine? Hepra. Lori. Okej. Tani. Ju me dorë. Kam dalë dhe këto. Tani e shtypim. Ti mirë do ishte të nxjerrje tiganin në këtë moment. Po, ke shumë drejtë më shkosh. Do dhejmë djathin. Apo dhe njerë salami. Turu. Okej, tani... Jo, duhet ta shtypësh më shumë. Jo! Okej. Ti vëjmë dhe majonez dhe ketchup, ti nuk shumë. Jo, e për një sanduishë, uati. Pra ne nuk kemi djath të grirë, do me thënë mund të grim këte. Mozzarella, po ka gjë, po e presim, po i vendosim kështu. Bol! Duhet në gjithë! Jo në gjithë, nësë po bëjmë fiksja jo, se mos më përqenë shumë! Dë gjotë pak, se nuk ka si në gjithë të li! Po e shiko sa të holla, po... Pse kujton ti se ka që pak të vendosu në ty kur të bej sanduish? Unë e mbush këte! Jo, nuk duham me... Për zotë! Për zotë! Por nuk duham me tani! Mirë, ta vendosim dhe këta ne... Eli... Rëndësi ka të bet... Rëndësi ka pismarja... Tani do vendosim dhe për shut pulle... Atje nuk ishte, po ne duham të bëjmë. Edhe kështë... Se
se e di që du të ta bësh. Jo se smunde. Po, po puna është që duhet të kishe vend t'i ganin të nxeheshe. Edhe të thosh? Po, vazhdo. Tani duhet vendosim dhe këto qitosat. Prit, tregoje qitosin. Se nuk po e bëjmë fix si që kemi parë. E ngjyem në vez. Edhe në tani në qitos. Tani në qitos. Nuk e dia duket, duket? Po. Këtu po. Dhe tani do ta pjeki. Se ku e ki parti me qitos? Apo vetë të erdi? Duket e kam pa diku për se di se kur. Ok. Atëherë është gati, duket në pamje. Në i përshëndetje këtu. Në këtët. Kemi njerëz në prapa skenë. Atëherë. O, sa mirë duket. Bjerë ma këtë pjesë. Edhe ka aromë shumë të mirë. Edhe në patatina. Super. Në shumë e mirë. Hajdi këtu. Prit, se s'po ta japim tërë, që? Qa ka vërë? Gjath edhe... Mozzarella, proshut pulle, është me vez dhe patatina në sipër, qipsa. Këta mund të provoni dhe ju, se ja blendem. Më shumë në gjitha besoj. Do bëjmë edhe atë të fundit? Po. Atëherë, ne e nxorëm nga furra dhe duket kështu. Dhe jam kurioze tani ta provojmë. Prit, prit, prit. Është bërë si kejk, në fakt. Ky është qëllimi. Duket si kejk. Këto të bardhat janë është kremi i biskotave Oreo. Shumë nxehtë. Më pëlqen? Nuk është se më pëlqen. Mirë është. Ha? Ç'është e keqe? Shikoni si duket. Hajt, do me thënë. Po. Më pëlqen më shumë kjo, se sa jo që përëm naku, që përëm ato të rëmblaktat. Po, dhe më pëlqen më shumë kjo. Unë i vendos, në pami nuk duket shumë e bukur, por në shije shumë e mirë. I vendos një nëndë. Besoj, se duhet edhe ju, nëse provoni, ta bëni në furë. Jo në mikrovalë, se nuk do të si që... Si që të regon TikTok-u, TikTok-u e të regon brenda një minuti në mikrovalë. Ne pritim një gjysore, 20 minuta. Më... Pra ndaj besoj që do li e mirë, që u po që si që duhet. Dhe nuk ma mirë të mendje se do dilte si cake. E di që jam kurioze. Biskota ku është? Qa në të i bure? Me antë edhe unë që më pëlqevi shumë. Okay. E pse djetë kur të pëlqevi ka shumë? Më pëlqevi, për do dhe ashtë si që thash. I të pak qëkolla nga brenda. Pse jo djetë, se thash pse djetë. Ti është duket. Mhm. Do i vendosim dhe ketchup pa, majonez. Po, po, normal. Në rregull. Okej, okay, bëjmë. Fillojmë. Si fillim do vendosim vezën. Do vendosim dhe bukën, po buka që nga më madhe se ç duhet. Eli, du ta ktheje. Nuk doli dhe aq mirë, duhesh më shumë vezë, Eli. Sa kokra vezë ke hell? Po dha 2. 3 duhet të ishin. Sa e bukur në pamje. Okej, okay, mund të kishte dashë shumë e bukur në pamje. Prapë është e bukur në pamje. Sepse... Nuk i vendosa a gjive sa duheshe. Plus që kjo buka ishte është... Pri sa kam qefë të bëjkëte me djathin të një. Po, mund të bësh. Shikoni pak. Është shumë e mirë. Harruam t'i vendosim domate. Po. Ua, wow, duke si darë shumë më mirë me domatë. Mm-hmm. Gjithsesi edhe kështu është shumë e mirë. Është shumë shumë e mirë. Kështu që unë i vendos një 10. 10, 10, 10 është shumë e mirë. Është dhe më e mirë se ajo tjetra. Mm-hmm. Me që besoj, nuk e la aq sa duhet në fakt, se mirë është ta lësh 3-4 orë që të ngrinë, e kemi lënë pak dhe duke që është pak e butë, por nuk na durohet. Hapun? Prit. Ta hapun? Ti do ta hash, e para. Po. Okay. Jo, Eli. O, Eli, nuk është bërë. Jo, nuk mund ta presim më shumë, nuk mund të presim më shumë, që më një gjithë, e themi.
Okej. Okay. Most, okej. Okay. Dështim. Merë një look. Okej, okay, tregoje të paktën kështu. Provoje në shije se në pamje. Okej, okay, ta kishim lënë më shumë që të ngrinte, un po e ha kështu. Ma më pëlqen. Është shumë e mirë. Me siguri do ta bëj edhe një herë tjetër, do ta lë siç duhet. Fantastike. Sa i vendos? Normal që 10, unë 9. Seriozisht? Po. Po të pëlqeu. Shumë ato dy të kripura. Nuk është se ishte e mirë, por nuk është se më pëlqeu dhe shumë. Nuk e di mua na gjithë ato që kemi provuar deri tani, kjo më pëlqeu më shumë. Imagjinoni që ta kishim lënë aq sa duhet dhe të kishte ngrirë siç duhet, do ishte akullorja më mirë që kam gërë. Nuk e di mua më pëlqevi shumë dhe me si presa ta bëj përsëri dhe ta lë 3-4 orë që të ngri mirë dhe ta normal që dieti vendosa. Kjo ishte videoja e sotme. Uroj që këtë pëlqyer aq sa na ka pëlqyer edhe ne. Nuk ka pëlqyer shumë. E kemi shijuar shumë besoj. Përpara se të bëjmë mbylljen, dua t'ju falenderoj të gjithëve për mbështetjen që më jepni mua që jam në Style Star, me komentet, me storyt, me postimet dhe fanpage-at që jeni hapur tani. Që keni hapur pa fund fanpage-a dhe ju falenderoj shumë. Dhe për mbështetjen që na jepni këtu normal të në YouTube, se shumë nga ju nuk kanë Instagram dhe na shikoni vetëm në YouTube. Ju falenderojmë pa fund dhe ju duam shumë të gjithëve. Angel Saturn. Dhe tani erdhi koha e mbylljes. Mos harroni të bëni një like kësaj videoje, një subscribe, duke shtypur atë zilen që t'ju vinë notifications sa herë që postojmë në video. Mos harroni të na bëni një koment dhe të na jepni idenë se çfarë doni të qilmi në këtë kanal. Mos harroni të na bëni një follow në Instagram mua dhe mamin Daisy Angel Elisiana.ks. Bashkë shihemi në videon e radhës. Pashim Angels. Pashim.